Thirrjet e vazhdueshme për votimin e demarkacionit nuk e smbrapsin opozitën nga qëndrimi kundër, por në formën e kundërshtimit opozita mbetet e ndarë. AK dhe Nisma nuk do t'i bashkohen protestës së thirrur nga vetëvendosje për një shtator kundër demarkacionit. Vetëvendosje konsideron se këto dy subjekte po tërhiqen nga kauza. Partit opozitare nuk do të jenë bashk në protestën e thirrur nga levizia vetëvendosje me një shtator kur do të mbahet edhe seanca për ratifikimin e marrëveshjes së kufirit me Malin e Zi. Koalicioni AK Nisma vlerëson se vetëvendosje është vonuar për të thirrur këtë protest. Ju e dini se sa takime kemi pas në si opozite bashkuar me qytetarët dhe për me thirrni protest masive do të shumë punë. Dhe thirrja për një kohë shumë të shkurt e protestës, unë besoj që ndërsa dhe kjo është një ndërfaktorët që nuk do të mund të organizohet atë shpejt. Ju e dini nuk është e leti që të thrasësh në shesh mbi 50.000 qytetarë. Ne vazhdimisht kemi pas kontakt me mujtë tonë në për teren kemi qenë si tri parti opozitare. Prandaj, saj kërkesës ose veprimeve të cilat i ka bëve vendosja ngellet atyre që t'i bartin përqetësit për organizim. Mos pjesmarje në protestën e një shtatorit nga dy subjekte tjera opozitare, AK Nisma, në vetëvendosje e quajnë zbrapsje nga kauza kundër demarkacionit. Ndjej keqardhje që në kauzën e demarkacionit të cilin kemi një fitore të 100% për sa i përket debatit publik, në bindje në qytetarve, kemi një zbrapsje në aksion, sepse nuk mendoj që janë të mjaftueshme vetëm votat dhe deklarimet tona për ta parandaluar një zhvillim politik në Kosovë, duhet edhe vendosmëri për të sakrifikuar siç ka qenë rasti me zajednicën e demarkacionin për rreth 12 muaj. Në këtë drejtim nuk besoj se kanë ndryshuar gjërat për asgjë, mendoj se është risk i jashtëzakonshëm që të presim që deputetët e shumicës të ndrojnë mendje. Unë nuk kam besim në ta se do të ndrojnë mendje. Valdete Bajrami nga Nisma për Kosovën thotë se në koordinim me AK-n, gjatë ditëve të ardhshme do të vendosin për veprimet që do të ndërmarrin kur në kuvend do të votohet për demarkacionin. Ndërkaq në vetëvendosje thonë se njëra ndër format e bllokimit të seancës së një shtatorit do të jetë hedhja e gazit lotësjellës. Do të përdorim gjitha masat në dispozicion për të penguar votimin e demarkacionit. Ne jemi të i pregadit qëndrime tona, dëshmi tona, fakte tona. Tri partit opozitare janë kundër ratifikimit e marrëveshjes së demarkacionit të kufirit me Malin e Zi. Kërkojnë rinegocim me Malin e Zi për këtë marrëveshje.